Ndërkohë tani mish ka ardhur momenti që ju të njiheni me programin më të ri që fillon sonte këtu në Portokalli. Rutina e pasdites titullohet programi dhe unë ju uroj të gjithëve shikim të këndshëm. Shijojeni. Mirë më një... Ua... Mirë mbrëma, mirë se erdhët në pasditën tonë. Sot kemi një të ftuar shumë special. Sot kemi një biznesmen në fushën e, në fusha dhe në fera. Ftoj Emiliano Emilianin. Sepse cilësh lule është klishe, prandaj unë të kam bërë një kek me duart e mia. Ua, faleminderit, faleminderit. Ulu zërvënd, pra ky si ftuari, kam një pyetje kryesore. Na ka zënë shkolla, kjo kolla. Na ngeli shkolla në mendje, na ka ngelur shkolla në mendje. Pra, si jemi me audiencën, mirë se po ashtu më thuaj. Okej, atëre, jemi ftohur dhe për jashta është minus 0 gradë. Atëre, sigurisht, faleminderit, unë doja të thoja për këtë. Ti e ke bërë vetë këtë? Po, e kam bërë vetë. Me çfarë e ke bërë? Është me qumësht pluhur. Po? Është me rukola pluhur. Bravo. Karigon pluhur, çokolat pluhur, edhe art pluhur. Ua, ua, bravo, bravo. Pikërisht sepse për këtë unë të kam ftuar sot. Sot unë të kam ftuar sepse ne sot nuk do të flasim për ty. Ua, korba. Do të flasim për sipërmarrje që bën ti. Pra ti je një sipërmarrës, mos gaboj, apo jo? Sipërmarrës. E marrim dhe poshtë, moj motër, se kanë ardhur kot dështira. Po? Edhe nuk i bëhet ta ngërlik lekut në këto kohë të sotshme. Atëherë, zoti Emiliani, çfarë biznesi i keni ju? Unë kam një biznes të veçantë. Po? E thash pra të veçantë. Po pra, po si e ka emrin biznesi? Po e thash pra të veçantë. Do më thënë nuk do të ma thuash biznesin, e? Unë kam një biznes që bëj veshje dhe çanta, veçantë, pra në e që quhet. Po. Dakor, por më thuaj cili ka qenë turi jot, të paktën që ta dim kote fundit. Veshjet e mia... Turi jot, kush ka qenë? A zemër... Kompania ime është e famshme në të gjithë botën. E marrë vesh. Ne ishim në javën e modës në Milano. Unë kam seli në Luxemburg, në Spanjë, në Madrid, në Qipro, Turqi, Greqi, e shumë vëndet të tjera. Ma di, unë kam dalë dhe një foto me Giorgio Armani. Ua, vërtet, o? Zemër, duke qënë se ti e një si për marës, a ka qënë për ju e vështirë? Duke qënë se ju jeni pak, le temi... E kuptova. Keni pasur vështirësi në jetën tuaj. Më thuaj pak, zemër, jam shumë kurioze ta di. Vështirësi ka pasur pa tjetër, vështirësi, por të gjithë paralajmërojnë në fillim, por kur të njohim pastaj, ndryshojnë mendim dhe bashkëpunojnë shumë mirë. Atëre, zemër, le të dalim tek një temë. Ti ke pasur problem, kur ja ke thënë të familjes tënde që babi ose mami, keni me, kur i ke thënë babi, mami, unë jam heteroseksual, si reaguan ata? U, larkë qoftë. Si larkë qoftë, pse nuk jeti, do me thënë? Jo, i thash që nuk jam ashtu, që jam kështu. Si kështu, do me thënë që ti nuk je? Jam dhe jam shumë i lumë të urmadje. Ua, po pse nuk po ma thua si që thëtë e i emisioni tjetër? Ma thua e mo, që më rrisë që ka audiencën, ma thua e si ke emisioni tjetër? Na e shkatoj fare, si... Zemër të i dashka me ta shkrujtë, se në turnik gjo nga veshët, jam gay. E pranoj, e pranoj, e pranoj. E pranoj, pra e pranoj, atire ndërëjmë temë.
Ju keni motor apo vlla? Po, kam një motor të vogël, që është 15 vite më e vogël se unë. Është më e vogël. Po emrin tuaj ja ka vendosur motra, besoj. Hm? Do e pyes dhe do të them. Okej, okej, dakord, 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 shumë bukur. Shtiresh ndonjëherë sikur nuk je gal, që do me thënë, ti të mposhtë është para gjykimet, më kuptonë qëfar duat të them zemër? Unë nuk shtire, më thje shtrijem direkt. Më kuptonë qëfar po të them, për shëmull, ne të dyja jemi njësoj, më kuptonë? Pa, pa. Por posu more me jetën e të tjerve, as ata s'merren me jetën tënde, kështu që it's okay to be gay. Do më thënë, po mirë, këto robat, ti i ke stiluar vetë robat e tua, do më thënë, i ke qepur, i ke qethur vetë robat, i ke jo qepi qeth, ha? Jo, jo, pse të lash të përshtypje? Po nga që kështë bërë dhe ke kun vetë, thash mos dhe robat i bën vetë. Jo, unë nuk jo. I kam qethur, por unë jam shumë fashion si tip. E po ta vëshëre, veshjet e mija shumë të veçanta, këpucët për shumë janë me lëkur harabeli. Pa? Pa? Këmisha është mëndaf shiranjani stazhënuar 30 muaj. E di gjoni. Ky është zogu gush kush nga Ekuadori balcamosur. A, mendova se mos ishte zogu i Tiranës vendosur aty. E mendova, ha? Ju afrove. Po, zemër. Kopsat janë me qerpik vici, kurse ky është një papion druri. Wow, papion është ai, dhe unë mendova që aty ishte bërë pis. Pra të nderuar teleshikues, kisim sot të si përmarës, unë do t'i thoja që mos të largoni nga lavatriqa, se... Televizori, zemër. Mos të largoni nga televizori, sepse do të kemi së shpejti shumë surprizat të tjera. Zemër, ma mbaj pak mua, nërko që unë do t'i uroja një mëngjes të... Ua na fani se nga që regjistrojnë në mëngjes dhe më ka gjenu në mëndi emisioni. Zemër, ju uroj një pas ditët të këndshme nga unë. Në pasi. Natë në mirë, zemër.